se çfarë teorizohet mbrëmjeve në ato pasqyrat e kënetës mediatike. Dhe ka disa që teorizojnë që kjo është kot, sepse në të gjitha rastet Bashkimi Evropian nuk do të marri brenda as Shqipërinë dhe as kënd tjetër, ose kjo është kot, se në të gjitha rastet po qese do marri Shqipërinë, do ta marri pavarësisht se kush fiton në Shqipëri. Janë mohabetet e njerëzve që ju ka ecur jeta shumë mbar, me thënë drejtën. Një rat llok i madh. Po të shikosh me kujdes, ankohen shumë, po janë përfituesit më të mëdhenj të gjithë këtyre viteve. Janë përfituesit më të mëdhenj të rritjes ekonomike, janë përfituesit më të mëdhenj të gjitha mundësive të shtuara të këtyre viteve. Përgjithsisht, nuk them gjithë, se s'mund të bëj asnjë insinuat të kësaj natyre pa pasur fakte, por bazuar në faktet, jo të gjithë, po pjesa më e madhe teorizojnë, ndërkohë që nuk deklarojnë ato që marrin plotësisht. Pra, një pjesë të pagës për gjithë ato orë që kalojnë duke rrokanisur miletin me lloj-lloj teorishe, me lloj-lloj marrëzish, e fshehin, ju qenë hallin pensionistëve.